Determinat de episod tu për të prezentuar dhe plan masash policisë rrugore për sa i përket edhe përfshirjes të sezonin veror. Vim ndoshta pak kohë pas një aksidenti tragjik me humbje jete. Çfarë mundi të themi për ditën për plan e masave? Atëherë sezoni turistik për policinë rrugore ka filluar herët, ka filluar edhe për pjesën e policisë shtetit. Ka filluar që me përgatit, masat përgatitore të muajve mars, prill, maj. Ndërkohë që sot është një ditë normale, është një ditë patrullimi normale që bëjnë policisë rrugore e monitorimi të akseve rrugore. Policia rrugore është e vendosur në akset rrugore që dalin nga Tirana, akset rrugore përgjatë Durrësit, Kavaj, në drejtim të Lezhës, në drejtim të Shkodrës, pra zonat turistike, fuqit në Velipoj, Gjiri Lalzit, bregdeti gjithi nga Vlora deri në Sarandë dhe akset rrugore që lidhen me to, pa haruar këtu dhe autostradën rrugën e Kombit. Në të gjithë këto segmente rrugore që unë përmenda, ka shërbime shtesë policisë rrugore, të cilët monitorojnë trafikun, ndërhyjnë në momente që ka bllokime të trafikut dhe ndërkohë shikojnë shkeljet më të dukshme të tyre. Bëjnë kujdes që Tirana nga qytetet kryesore të vendit përshkuar të shkojnë të sigurt dhe të kthehen të sigurt. Pak ju prej disa kohësh keni në dispozicion dhe teknologjin. Mund dalim pak çfarë përmirësimi ka sjell kjo në menaxhimin e fluksit dhe qarkullimit rrugor? Atëherë në detyrat themelore të shërbimit policisë rrugore është kontrolli i shpejtësisë, kontrolli i drejtuesve të mjeteve që përdorin alkool, nuk vendosin rrimin e sigurimit që në thelbi aparatet alkool testues, aparatet fotografik, kamerat e ndryshme që ka shërbimi policisë rrugore të gjitha përdoren për të identifikuar ata drejtues mjeti që nuk respektojnë kryesisht normat e sjelljes. Të gjithë këto shkelje, edhe në momentin që ne nuk arrim të ndalojmë drejtuesin e mjetit për shkak të fluksit të trafikut, plotësohen gjobat në mungesë dhe ju dërgohen atyre në adresat përkatëse. Në statistikat tona, policisë rrugore ka filluar të bjerë numri i masave të kryejnë shkelje më të rrezikshme në rrugë. Gjoba e tyre shkon me postë në shtëpi. Gjoba e tyre, masat e tyre identifikohen pastaj edhe në sistemin e gjoba. Normalisht, ky sistem ka filluar të funksionojë dhe do të përsoset më tej me përsosjen e sistemit adresave. Cilat janë akset më problematike në vend, duke qenë se jemi edhe në sezonin veror ku mbi ngarkesa automjeteve është më e lartë dhe në rast të trafikut kilometrik që si shndodh në shumë akse rrugore, si procedohet nga policia, orientohen qytetarët drejt të mjeteve drejt rrugëve të tjera apo ndonjë metodë tjetër nga ana e policisë rrugore? Jonit. Edhe zona e Sarandës. Pjesë problematike që është shtuar, por që ndofta nuk ka lidhje me sezonin turistik, por ka qelluar të jetë me ngarkesës të zona e Fushkrujës, për shkak të punimeve rehabilituese që po ndodhin në urën në hyrje të qytetit, ka një rëndim të trafikut në zonën Fushkruj, Thuman dhe Fushkruj në drejtim të Borës. Kemi shtuar patrullimin, kemi bërë bashkë me Ministrinë e Transportit një zhvendosje të trafikut të kamionëve nga Vora në drejtim të Fushkrujës, trafik i cili tashmë kalon në Tiranë, Kamz dhe rrotullohet. Kjo e gjitha e kombinuar me udhëzimin e dy ministrave që është funksional, udhëzimi pezullimit, qarkullimit të kamionëve mbi 7.5 ton, ka bërë që trafiku të jetë i menaxhueshëm. Shërbimi policisë rrugore në momentin që konstaton që ka ngarkesë, bën zhvendosjen në rrugë alternative në zonën e Lezhës, në Tiranë, qoftë edhe këto njoftime për shembull për ata drejtues mjeti që udhtojnë në drejtim të jugut, mund të përdorin normalisht trafikun në drejtim të Elbasanit, tuneli Qakrabës, Peqini, Rogozhina është një zbrazje interesante për ata që nuk duan të mbeten në trafikun e Durrësit dhe të daljes së Tiranës. Zotola, duke u referuar aksidenteve, si jemi këtë sezon veror krahasuar me sezonet e tjera verore? Kemi statistika? Po, atëherë do më duhet të them që 6 mujori i këtij viti, i referuar me 6 mujorin e vitit kaluar, ka një numër më të ulët aksidentesh, janë rreth 65-70 aksidente me pasojë më pak se periudha tjetër. Pra trendi është ulës. Edhe viktimat dhe numri i pasojave të themi është në trend ulës. Po normalisht për policinë rrugore dhe për administratën është normalisht çdo aksident është vlerësuar, është i rëndësishëm, kështu që vlerësohet në maksimum edhe në kuadrin e masave për sezonin turistik. Ajo që duat të rregjë vëmendjen e drejtuesve të mjeteve është reduktimi i shpejtësisë, pra duhet të qarkullojnë me shpejtësi të ulët, të mos përdorin pijet alkoolike, të vendosin vazhdimisht rrimin e sigurisë dhe kaskët, të bëjnë kujdes me fëmijët. Duke shkuar në plazh, fëmijët duhet
të vendosen në sidilet posaçme sipas moshës dhe të lidhen gjithmonë me rrip sigurimi. Jeta e gjithë secilit është e shtrenjtë, ne shkojmë në plazh për të çlodhur, për të marrë energji edhe për të kthyer shëndoshë mirë në shtëpi. Doktora, ndërkohë që ne jemi në transmetim drejt për drejt, jo më shumë se sa 100 metra ndodh një aksident në autostradë, por lejoni të ju pyes pak për një aspekt të rëndësishëm. Unë pak kisha dy pyetje, por ta nisim nga e para. Rreth rrotullimi tek hyrja nga autostrada e Elbasanit puna kthehet në një morg. Në më pak se sa 3-4 javë kemi 4 viktima, kosto ekonomike pa fund për automjete që dëmtohen, por edhe kosto njerëzore, pasi edhe njerëz mbeten të gjumtuar. Kemi pasur një situatë ngjashme me një pikë në dalje të Tiranës në hyrje të Kamzës, por aty fatmirësisht u rregullua. Ka një projekt për të rehabilituar këtë rreth rrotullim që lidh autostradën në rrugën urbane hyrëse për qytet, ku shpejtësia për ishtë vërtetës është e lartë, por pasojat janë frikshtë. Ja, shika, do më duhet të sqaroj që edhe përmirësimi fundit që u bë nga antipronari i rrugës, gjithmonë duhet të lidhet me sjelljen e drejtuesit mjetit. Ne mund të bëjmë përmirësime pa fund të akseve rrugore, po gjithmonë jemi tek respektimi normave të sjelljes nga drejtuesit e mjeteve. Çfarë do lloj rregullimi që të bësh, nëse nuk bashkërendohet me sjelljen e drejtuesit mjetit, normalisht që rregullimet nuk kanë të bëjnë. Në rreth rrotullim është e dukshme dhe është e ditur që duhet respektuar sinjalistika dhe duhet afrohesh me shpejtësi drejt zero. Qofse ti vjen me shpejtësi 110, 130 km në orë, nuk ka rreth rrotullim që të mbaj. Kështu që rreth rrotullimi gjithmonë ka të bëjë me, do të them, me respektimin e normave të sjelljes. Nuk ka të bëjë se mund të përmirësimi mund ta bëjë zero aksidentin. Pra është respektimi normave cilë nga drejtuesit e mjetit. Në rreth rrotullim ka i tabel kufizuese që fillon 90, 60, 30 deri në 0 dhe të respektimi përparësisë. Okej, okay, pyetja e fundit që kisha unë, por e një mesazh për këtë drejtues që edhe në sy të policisë, në një shpejtësi të ulët shifet çfarë kanë shkaktuar. Një kosto jo të vogël ekonomike, por një aksident ku pa. Cili është mesazhi juaj si drejtues i policisë për këtë shofer? Unë sapo e dhash, respektimi normave të sjelljes, respektimi distancës sigurisë në udhtim, që ndoshta mund të jetë ai aksident. Pjesa tjetër është respektimi shpejtësisë, vendosja e rripit të sigurimit, mos përdorimi pjesë alkolike. Ky korpus i normave të sjelljes është një korpus që na çon në destinacion të sigurt dhe na kthen të sigurt. Në autostradë zakonisht një nga normat kryesore që duhet respektuar është mbajtja në vëmendje në timon dhe respektimi distancës sigurisë për shkak të kushteve të udhëtimit. Rajon celular. Normalisht celulari është një nga shkeljet që është ndëshkuar më shumë dhe do vazhdojë të ndëshkohet më shumë pavarësisht margjit të ndëshkimit që është një gjobë e ulët, më thën, por janë pothuaj 90.000 masa administrative vetëm për 6 muajt e parë vetëm për këtë shkelje. Kryeministri jo ka lënë një porosi, nuk duan në rrugët e Shqipërisë ato mjete të vjedhura, ato mjete që nuk respektojnë ligjet, ato mjete me xhama të zi, si është situata? Keni një plan pune, kanë nisur një operacion kontrolli? Ne jemi vazhdimisht në zbatim normave të sjelljes edhe për këto që ju sapo thatë. Mjetet me xhama të zi, mjetet që nuk respektojnë normat, mjetet e vjedhura, të gjitha çfarë identifikohet në pajisjet e policisë rrugore, ndëshkohet, ndalohet administrativisht dhe në vazhdim procedurave të tjera. Faleminderit zotë. Doni që ka nevojë për përmirësim të sinjalistikës rrugore në parandalimin e aksidenteve apo është mjaftueshëm kjo? Jo, ka nevojë për përmirësim të vazhdueshëm. Pas çdo ngjarje rrugore, pas çdo inspektimi që kryen policia rrugore, evidentohen të gjithë shkeljet, të gjithë mungesat dhe çdo mungesë evidentohet me formë zyrtare tek antipronari i rrugës. Faleminderit. Faleminderit ju.